Studion ishte më njëherë komunikimin së bashku, theksova pra edhe përpara se të shkputeshim në hapësirën publicitare, do të pyesim drejt për drejt, a mendoni se sot do arrihet një marrëveshje mes palëve politike për reformën zgjedhore? Dje ka pasur takime të shumta, takime të rëndësishme, të organizuara, le të themi, ose edhe me praninë e faktorit ndërkombëtar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, edhe Britanisë së Madhe. Edhe takimet në fakt janë zhvilluar në tokën amerikane, pra në rezidencën e ambasadës amerikane këtu në vendin tonë. E kemi në ekran edhe pyetjen, diskutojmë për çdo gjë tjetër, sepse mund të ketë edhe diskutime që të thonë e bëtë vetëm politikë dhe reformë zgjedhore, por kjo pak a shumë mbetet tem dite. A mendoni pra se sot do arrihet një marrëveshje mes palëve politike për reformën zgjedhore? Në 459 vota, 39.7% mendojnë që po, që mund të ketë një marrëveshje sot. 54.7% thonë që jo, nuk mendojnë që të ketë një marrëveshje sot, edhe 5.7% thonë nuk e di, ose le të themi janë pak a shumë në zonën neutrale. Mirëmëngjesi, përshëndetje, marrim telefonatën e parë në studio, urdhëroni. Urdhëroni, përshëndetje. Mirëmëngjesi, Ali. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi, përshëndetje. Të lutem, të pyes diçka së pari, se do kemi. Po si ka mundësi atje 6-7 drejtor hipoteke në 7-8 muaj, edhe 4 ditë reziston drejtor hipotekës e tyre. Që ndodhë? Andi, probleme me prorën kemi dhe neve tjerët. I kam fituar me gjyqme dhe gjitha, serenisë dhe gjitha, po? Dhe vetëm për regjistrimin, nuk e kuptoj qarë përët. Na i hoqë nuk e një qaranzoj, qarë gjithë treja, lamja, i shkoputën dhe të një do bëtë tjerë. Nëse, ndërsa përvijën bregretare, ali është bërë po, një qka këto. A i 7500 jeshi është maskarada, foleje, po, dhe gjitha, dhe i kam bërë, jo, do me thënë, 3-4 veta i kam shqidhë, nuk e ti që si i kam bërë, i kam tesur në randë i kërë. Ajo janë a njerë me e tim pare mirë, që nga dhëmë i Berishës e Patos Tanua, e Edi Rama, e Buzdoj Qovë, ato janë zona, ato janë, pjellin ali pjellin ato atje, po ka të ato lodin atje, turizm tje, diqar është gjithë e jetë më kujtë. Po. A, s'kam ku qërë parade, do dhe bua, i kam për të gjitha këta, i kam për masa tani. Kështu që nuk vete njeri në burt për këta, edhe është e vërtet jo, për këta të edhi firmën a i që mere tje dhe ka probleme madhore a i nëse pasese, dhe shkutu politika kej. Po. Me gjitha të, ali, unë do të flasë për reformën, jam shumë pesimist. Se? Nuk e besë, po jemi shumë gotë forve nere, si e ka thënë e mi koti, posta vrave nuk e i kipë e nga kalion. Ne thamë po dhe do qëllurim aty si jemi politikani, jemi po po. Këto këta se kam për gjitha përshë Shqipërinë dhe vuan populli apo jo, s'duhet dhe ati fare, para paras. Më mirë, shiko, takimet i në djeshme u zhvilluan dhe në një farë mënyre në tokën amerikane, në rezidencën e Shqiblave. Do të arin, do të ambasadorët që... Kjo të regohet dhe njëherë që kanë të drejtorë. Kjo të regohet dhe njëherë që kanë të drejtorë, dhe atje nuk u bëhet dërmanë atyre. Dhe gjitha të më bëte për shtypje, sepse unë të gjova që të tjume që a ishte e shkëqimi me atë fatme me dhjumë me tjeta. Fare bukure, fare luare, asje vetëm të politizimi i komisioni, vitë qatë të sistemi të duhe sotë, të nga të dhe otë para. Më bëte për shtypje dhe të shka tjetër andi. Po. A për ata ribejajnë, për shumë ka gjithu, ku e di u që ka gjithu fatë dhe liu, nuk e di një atë dy gjera, jo ka marrë pjesë kodra ta, nuk e di u që atë buda vëdje, i kështë e dy gjera. Vore, e kam të dhe njëherë, a ribejajnë, le të tali e nësë të tërdja, kura ka ardhur ministrë që e ka guzuar për gjatësimin se seksuar, a i shdo të tali fare, o këta e të gjithë më lekë shumë rrati, u e të shtuke në të politika, në pëse dhe një forës tjetër, po ku i do. Këta s'ke ku i kap, ati, nuk ke asnjë të kasnjëri besmo. Janë të gjithë të molesur, njëri nga i kra, një të vëmë 5 lek, një të kam opozicion dhe i kanë të gjitha pronat e tyre. I kanë rrugë të hapo, a re shikojmë të këtikësi, shikojmë të këstopi, shikojmë gjitha të shudicive, shikojmë të roja i asaj që në dhëmë shpiti kërë shikojmë për atër 13 vjeqat. 13 vjeqat.
është e turshme të Shqipëri, nuk e di se si është bërë, ka e qartë, ka e qartë. Ka sens i ligjit, i drejtësisë, i normave njerëzore, janë të në kafshë, janë të këta lloj politikanësh. E qartë. Mirë, të falenderojmë, të falenderojmë, të përshëndes edhe të uroj një ditë mbarë, diskutuam pak a shumë për disa çështje. Marrim një tjetër opinion, urdhëroni, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirë se vjen në program, të gjithë shumë mirë, më thuaj. Mirëmëngjes, Andri. Mirëmëngjes, mirëmëngjes edhe nga ana ime, të dëgjoj, të dëgjoj shumë mirë, më thuaj. Ka shumë kohë që munduam të ndërhyj, po asnjëherë nuk më gjetë kohë. Megjithatë, falenderoj që gjeta grupin për të. Patjetër, patjetër, kënaqësi, më thuaj. Nuk do të ndodh asnjëherë reforma drejtësi. Asnjëherë. Reforma drejtësi, pse nuk do ndodh? Është një shprehje e vjetër popullore që thotë populli shqiptar ka votuar për Bajkën dhe jo për Ajkën e Rondit. Po pse mendon kështu? Mendoj se edhe si shprehje tjetër po duhet populli bie në malë të thashë në gjenë hajë, falë për shprehje. Po? Po për reformën zgjedhore, do arrijë një marrëveshje si e gjykon? Absolutisht nuk do të ndodhë, se nuk do të prishin drejtat e tjera personale. Rama, Berisha, Pasha, Nano, Qafa, ku të dimon. Dhe, mu që flasë, ju kam shërbyjë pjesë të tyre. Dhe sot... Në që kuptimi ka shërbyjë? Ke qenë, nuk e di, antar i forse jo, politike? Jo, kam shërbyjë në forse speciale në politike. A, ke shërbyjë në polici, po? Bravo. Dhe sot punoj 1800 metra në bini vend në dedit, ma sim, lartë, profesional. Kam e u shkome vashku me të oficerë. Po. Dhe këta njerëz nuk kanë interes. Një pjesë të tyre i majmen shahën e përtasën, hajën e pinin gjithë bashkë, dhe shahën njëri tjetërin në për televizionet. Ani këtë është, nuk do të ndodha se nuk përshë interes në tia jo. Pra, zotri, ju në mos gaboj keni punuar si gardist, beso, jo? Jo, jo, kam punu për e shbjaj, ke ndërhyrja dhe ke brisku. Ke ndërhyrja dhe ke brisku. Edhe u ke shërbyer, dhe thoni që ata hanin e pinin bashkë dhe këtej bënin sikur shanin njëri tjetrin. Po absolutisht që po. Kjo është fakt, të e them me pinë dhe varë miktare, ti të sigur, të 1 000 000%, se dhe i njohë nga afër, i pjesë mirë. Këta nuk ndodhë asë një herë, vëllaj dash. Dhe këj popull, ishe, shikon që ndodhë në Amerikë, një vdes një njëri, zdo një që dhe zdo gjohë vullosët me gjakë. Dhe zdes më vdes 2, 3, 5, 10, 5 mëjet, unë i parë të zdes. Pra ma dhe tjetë një revolucionin e thellë, që të shduke këtë tjatë politike, një maskë, me gjithë më në sinjerit, më janë ketë apërdoj, një maskarat politike. Njërë që s'kanë vesh interesat gusta, nuk intereson gusta vdes tje, po vdes unë, po vdes dikush tjetër. Ne, gjithë kemi familjë, jemi familjarë, kemi... Pa tjetër, pa tjetër. Dhe që shërbem gjithë, pa ma, unë po të bëjnë një gabim, dhe të dënohem, ose të vazhdi kërë dënohem me vdekë, ose me bimë, vdekë për me burë. Kanë do që politikanë, kanë dhaë njërë, më aksident, dhe nuk është dënu kurë, nuk ka do gjë më thjeshtë, elementare njëzore, për të thëmë publikit më falë e bërë këtë gabim, e bërë për njërë dhemi në aksident një lojtë të kujtë, e bërë më e bërë, nuk është. E kuptoj. Mirë. Të kuptova, zotëri, të kuptova. Unë të falenderoj për telefonatën, kënaqësi që diskutuam së bashku, besoj një mendim që vlen, sepse ju keni punuar, po e themi, ish punonjës policie me forcë speciale që ke punuar, thoni që u jeni shërbyer dhe politikanëve, edhe e kuptoni shumë mirë, pra le të themi atë lloj marrëveshje që ata kanë gjithmonë edhe sipas ju. Shpresim telefonatën e radhës në studio, urdhëroni, përshëndetje. Përshëndetje. Reforma në qofë se nuk do të realizohet të këto, do të diktohet. Se këshu i mësune. Marim shabua, diska që thonë ato, edhe do të vendosin ato. Dryshe do të gjetim jashtë të psis, fare. Evropa në kam dorë, të gjitha gjera. Tukë ne, zhjen a i parafolisi, për vë foli shumë mirë, a gjithë që qërë në përgjësi. Pse? Se të gjithë pasuria e kapitalisit, fillon nga kapitali bazë. Cili pati kapitali bazë nga këto u fejsa tonë që janë bë... Po? Sëndë shumë të pasurë. Asë njeri kanë vila, kanë shpia, kanë qukala ma tja shtetit. Me qarë, me më dëlaverët, me djesë dhe poblit, se nuk u rinjallë të tani për shumër që kishën gjithë dhe prona, ose vrionasi, ose tjetëri, po ja morën ati,
edhe u bën të pasur të shqipto. Po? Ska asë një trektar të vjetër, që ka pas, që mori Floririt edhe, ska asë një pronar të vjetër, asë një bej, asë një agra, asë një qulletyre, edhe kur vje funja, kanë dalë quna të ri, u bën bejler, agralar, latifandist, industrialist, të gjithë në ratë. Zëtërin? Pranaj, klupem, pranaj, këta klasë politikë që është, është klasë puro e hajdutërve që ka dalë në formët të ndryshme, dhe këtu është ajo e Raçkapurit, kapi hajduti, hajdutit. Pasaj, po në amerën në politikë dhe qështet e ditës, veprime shumë të shëmtuara. Po? Që ne në vjetë, kujti kush ka interes për këte teatre për shavur? Është një grupi vogël, 100, 200, 500, 1000 për e thotë, po? Veta. Po janë disa të tjeri, që unë për vetë time, kam 30 ditë s'kam qenë teatre. Ama, po? Ati unë kam pa edhe Kadri Roshit, kam pa edhe Morani në Mimën, për kovër, si që është aji, Morani dhe Zëri Zdulski, edhe shumë shfaqet të tjera. Ma shfaqet që kam pa me këto artistat të mëdhej, një karikatin, që ajo po të krahasohet me teatrin e Shkodrës për shembull, që unë kam qenë disa herë atje. Po, me Migjenin, po. Aja është si stan, si magazin. Jo, okej, okay, po, e qartë. Prandaj, ju lutem shumë, të vinë me në këto politikanët i qikë, të lëshojnë i qikë pe, të bëjmë ashtu si thotë Evropa, që t'i afrohemi i qikë Evropës. Të kuptova, se kuptova. Sepse, falë, për të afruar Evropës dhe i për largë, me këto koncepte, me këto mandje. Dalë atje i Kosovë vëllë atje, ajo, hajdari. Ajo realizoj që përimin e saj. E ama e saj, vetëm sotë e ndjohoj që po përmetet. Ka qenë gjyqtarët gjitha ko, po pse ka bërë gjyjet mira ajo? Ne kemi gjuhët atje, që e ndiqit, gjyqtarë e rodin hajdari, me kurs plepashe, me shkollë, me korespondense, me këtë gjohë, nga një brazhë kërë një nga është ajo, edhe bje funi edhe shi, që doli aty në skemë për të mbrojt të jemën. Okej, okay, okej. Okay. Ska dalën e për qëllimet tona. E shakë, mirë zëtri, mirë. Të falenderoj, të lutëm, të falenderoj. Në lutëm shumë tine politikarëve tonë. Mos e rëzisim më tepër. Ka shku që ne po votojmë 20%. Ja të shkoj radhën tjetër që të morit, të shkoj 30%. Po ai holandezi, suedezi, a i voton 30%. Pse? A i shka në mojë për të të fare? Ka regullu për të tia, edhe shumë. Ne, që më bëhet, ku të bëhet, ku të bëhet, ajo. E qartë, mirë zëtri, të falenderoj. Në këllogjët. Të lutem, të falenderoj për telefonatën, sepse më duhet marrë të tjera. A do më bëjt të presë, po nuk i kemi. Okej, mirë, të falenderoj telefonatën, të lutem që të marrë të tjera opinione, nuk ka lidhje edhe me kritikat, po të marrë të tjera opinione. Për shëndetje, votoni edhe në sondazh.tv, edhe në rrjetet sociale dhe mbi gjithë telefonon në studio. Për shëndetje, mirë mëngjes, urdhëroni. Mirë mëngjesi, për shëndetje. Urdhëroni, për shëndetje. Dhe presim pak qastet, të marim edhe telefonatën i radhës. Mirë mëngjesi. Për shëndetje, mirë mëngjesi. Po se kemë dëpre për mu, mëllat, dëpre. Jo, je në komunikim, tashme të gjë shumë mirë, më thuaj. Zotri, unë të gjë shumë mirë, ule pak zërin e televizorit edhe më thuaj. Je po me të pare, më vla, po preja të pare. Po, je në studio, a më dëgjonë për mje telefonit edhe. Okej, ra linja fatkesisht, do të marim një tjetër opinion, për shëndetje. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Të dëgjoj shumë mirë se vjen në program, më thuaj të lutem. Unë e deshe të thëmë për këtën e ambasadorët e huj, po. Që kanë thonë që në qofte se, nuk ka bisedime në mjetë partit politikore, nuk ka... Nuk ka integrim bashkimin Europian. Po, pse, ma thuj të mu një emër të një deputeti
ose të një partije që ka dëshirë që të futë në anën në Europë. Ma thuj një emër, një deputet, jo, me... asë njëri nuk dhullë, sepse... Zotri, me ato që kemi dëgjuar, thonë të gjithë që kemi dëshirë të futëm në Europë, me ato që kemi dëgjuar, se çfarë mendojnë në të vërtet, këtë nuk e dim, po... A ke pane i hajdut të me ka brasin, këtë hajdut të djenë hajdut në bras, të e në hajdut në të në kriminella. A i ke pati se qa bot në Amerikë për një të zdi. Po. Në gjyrë, se qa bot popli. Poplin shqiptarë këta e kanë shtyp, ta kanë ka 70 vjetë, 80 vjetë. Shush e në vërhoxha, i thona ne, si punë e lepre, që ne kena frikë, ne ina pa bukë. Ne s'kena i ditë bukë, ne pospunum i ditë. Nuk e në ku me hangër, i ditë bukë, të kesh më tepër, mund të ngrihesh. Po ne këta në rëndonë pa bukë, në rëndonë pa një ditë bukë. Për ne këshu që ne ina të shtypë, ne s'kemi ku me shku. Zotri, si e shikon, nuk e di, situatën ekonomike, po fillon ekonomia që para shumë të marë fryma, po është rihapur, por pas asaj situatën që kaluam, si e shikon gjendin ekonomike? Ekonomia, më e dobe se ekonomia vetë në qovë se ka qenë kohën e rëvërhoqës, ku këna paskon 600 gram djakë, mujtë. Vetëm a kjo është ekonomia. Vetëm atëherë këna paskon 600 gram djakë, mujtë. I kile mishë mujtë, që ajo ekonomia. Sot ka malë, ka, po nuk ka pare. Atëherë ka qenë 80 kg domate, 150 kg kastraveta me këtë kohë. E qartë. Okej, dakor, të mirë, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën, të lutem të shoh disa komente në rrjetet sociale në lidhje me temën e ditës. Pra që a mendoni se sot do arrijë marrëveshje mes palëve politike së përket reformës zgjedhore? Fatmir Ara shkruan, për shëndetje Andi, thotë, jo, thotë me këto politikanë, po këta thotë nuk duan se me hy reforma, thotë digjen, janë gjithë korruptuar edhe këta thotë gjysma e tyre janë vrasës të poblit, thotë sa tjenë këta mostra kanë me vujtë, thotë se mori në dorë ambasada amerikane edhe në Shqipëri, thotë nuk ka për të pasur drejtësi i respekte. Julius Blakçori, cilin e përshëndes, shkruan, unë mendoj se shumë shpejt të them se po të madhe, duke parë se politikanët tonë thot janë ngarkuar me mëkate, doza servilizmi në ndërkombëtarve shtohet, thot kështu, dakordësia servile, thot, do triumfoj edhe pa dashjen e tyre. Një tjetër mendim që vjen në këto momente në studio, Julian Meri Halila i shkruan, a e kuptoni thot që këta pisa thot bëjmë pazare me jetë tona, ka 30 vjetë thot që e kanë ndjekur këtë vend, ore thot, do i hapim sytë thot e të shohim qa bëhet, apo do të hamjë të buk të thata aty e të rim, thot, pse o dash ka marveshje për zgjedhit, thot, do me thënë, thot, këta e pranojnë që dhe gjithë që janë talur me ne, edhe po talen më keqë, thot, edhe me jetën e fëmive tanë. Këtu janë disa prej komendeve, ka të tjera. Agron Jonuze për shumë shkruan me urdër, thot, me pa tjetër, se kështu jemi ne, thot, me këta loj politikanë është shalabak, o spak ku je, thot, fillo punën, se na vdiqe. Mirë më gjesë, për shëndetje. Për shëndetje, urdëroni, për asim komunikimin e radhës. Ule zëri. Të lutëm, ule pak. Mirë më gjesë, Andi. Mirë më gjesë, ule pak zëri në televizorit. Ka vullur e ka vullur e ula. Okej, shumë mirë. Të të bëj një pyetje unë fillimisht? Po. Nuk e di, po, lexoja gazetat, besoj i këndi e kore dhe ti, edhe ishte një reagimi arta datë, se ishë ministre Partijës Socialiste, thoshte që rilindja solit qoplinat në parti, në Partijës Socialiste nuk funksionon e tjere tjere. Qëmë ndim ke? Me di me shumë i treti atë që tha ajo arta datë. Ajo e ka thënë që kuri, po kush jave shëllena saj. A e që sa i të Partijës Socialiste, vala i... Ajo vetë kuptohet që socialiste ka barua me vakte me kopët. Dikjo, Andi, do të thejmë i gjë. Pa tjetër. Reforma gjithore, ti kur betë tu? Kur? Kur të betë një eksop tjetër, të mësyrë 90% në ambasatë amerikane dhe 90% në ambasatët e tjera. Atere mund të betë reforma gjithore. Po pse me në nështu që mund bëtë vetëm atere? Urdo? Pse me ndonë që mund bëtë vetëm atere? Po vetë ma tërë se ka një muaj e s'po bje i konsensus. Jo asu, jo po këshu. Jo po me kompjutra, jo pa kompjutra. Ata duan, s'ta duan,
Kështu që këtu gjyvend nuk ka për të bërë gjallë në botja. Prandaj po them që vetëm ne sodi e bën këtë reformë zgjedhore dhe reformën drejtësi. A mendon se mund të ketë një takim tjetër sot Rama Basha kështu të minutave të fundit apo? Po. Rama Basha, nëse do bëhet ajo e 17-s, e se vestirë se mund të bëhet. Po edhe po të bëhet, do bëhet si që bëhet me 17-ën. Kështu që po të temë nuk bëhet kjo Rama Basha, në qofë se në budalaj që ta bëj prapa të 17-ën, sa një se duhet ma leska dhe zëgjuke fare ka nga kryven, ka Shqipëria. Në qofë se do bëhet atë të bëhet të 17-ën. Po nuk e besoj. Po që po të temë edhe njërë me këmë kushë e kësa, jes, vetën e kësoti. E kësoti zhjitë të tëra. Dhe ta nuk vjetë atë që në botjo, po të e gjati ka të knena. Se ma të ardhë veliu, ardhë veliu që kërkovi falje. Qarë falje kërkovi ajo? E qartë. Mirë, të falenderoj, të kuptohet. Jo, më thuaj. Qarë falje kërkovi ardhë veliu? Po jo, atë të thotë ardhë veliu, jo, unë s'kam punë edhe. Po jo, më ti si gazetar. Po, unë si gazetar. Se cili e me ndonë dhe gjykon vetë. Unë nuk jam këtu për dënë opinione, jam për të marë opinione tuaja. E ja që ta mashë, aja të viniu të varë u përgjue, me gjitha të sandë leshi, ta ka zene njerë. Okej, mirë, të lutem, jo edhe paka shumë të kaloj me tigën, presim telefonatën e radhës, mirë mëngjesi, urdëroni. Të lutem, ule pak zërin e televizorit, mirë mëngjes, po ule pak zërin e televizorit. Po, pe uli. Po, tjetër. Po. Më thuaj? Po, mirë mëngjesi, dhe në nëjme. Të rej, ditë marë. Dhe unë të rej të një gjëtë, të gjëjë shumë mirë. Falënderit, po, për shkaj të akë të temë zhishë. Ngellëm duke folë e shkone në gjë njeria, se qa kur kokën falë, mas bërtitë, mas protestua, mas qa do të bëjmë, se pëshef. E i kanë bërë ligjet ati, laula im, që ne nuk kemi asë një lojt të drejtë për të përfitua si gjonë. Po? Si mas drejtësis, si e kërkon zoti për njëriu. Sepse këta i kanë bërë ligjet në dy pjesë, një pjesë janë për fukarajnë, për t'i shtype, për t'i shfëzu, për t'i ndërmuhe, për mosqyllon as këmishën vesh, kurse për pjesën tjetër. Blejnë karika, në gjoha dje teknika zhredë dje, dhe kishin blejnë një karik 22.000 euro, dhe një artikull ka zhredë, 22.000 euro një karik. Lëgërin e të shikup, se qëfar ligje shkan këta në Shqipëri, qëfar regula shkan këta, qëfar shpirtje, qëfar zemre kan këta për njerëzimin, në një kohë kur blejnë 22.000 euro një karike, për të ullëm ta, kurse unë, mi pjesë tjetër besoj që ka dhe tjerë prapë, vujmë për copë në buksë. Nuk vujmë për copë në buksë, se jam demela, se nuk kam prera, se nuk kam djenia, se nuk kam shkolla, se nuk kam profesione. Kam 5-6 profesione, vëllajim. Po. I kam 5-6 profesione. Edhe jam i zoti me vëdo të gjithave. I kam edhe me diplome, i kam edhe me praktike, i kam edhe me... Edhe kur vje fundi punës, kam marri pension që sharak i 100.000 lek. Shku që... Kjo e drejtësia e këtyre, kjo është reforma, më së mënë për punë në reformë, shanti. Po. Më nuk mënë punë në fara reforma, se kjo reforma nuk është për të mirë në asë një njeriu të fjesht, asë një njeriu të zakonë, shumë asë një njeriu që të vujtë, për është për interes në këtyre, për kush po vjellë, ose kush po përvesë më shumë vota për të najmë karike prapë, se prapë më karike 22.000 eurëshe, edhe më karike super më të mbasë ajo, edhe për të bërë shefër, të marë pare për të pasëru dhe për gjivavis, për shku, për darë. Për mua, ndash banë, ndash më zbanë. As nga ndërkomtarët, as nga Amerikanë. Kjo nuk është mirë në popullit fjesht shqiptarë. Kjo është për të mirë në politikanëve dhe të Europë që të Amerikës për të përfitua kush e kush më shumë nga Shqiptëria dhe nga shqiptarë. Nuk është në interes, as një popull, as një njëri fjesht, absolutisht për mua nuk kanë. Pra, këta janë politika të këtyre, Andi. Zëtërin. Këta janë ligje të këtyre. Zëtërin. Këta janë regullet të këtyre. As unë, le bëndë reformë, as një gjanë nuk u përmem nga ato që kemi diskutu për ditë dhe kemi vanë opinjore për ditë. Po, se protestë, se dhe kështë i klasim një për ditë. E këtoj, zëtërin.
të pyes diçka, në mos gaboj herë tjetër e ke pasur me dëshirë të japësh ndaj mendim për qeverinë Kurti, për Kosovën e tjerë tjerë. Si e shikon këtë vendim që po ka probleme shumë në kufi për shqiptarët? Fillimisht u vu një taks, dezinfektim, kërkohet testi, tampon, edhe ka shumë probleme për shqiptarët e Shqipërisë futen në Kosovë. Çfarë mesazhi mund të japësh? Unë nuk e njoh as Kurtin, as Thashin. Me as unë se njoh po. As nuk e njoh, ka sa kam njohur në televizor, ka sa kam parë në gazet. Edhe shi mas opinion, shi mas artikuj në gazeta, dhe më thërë. Por amo, ta Kosovarët janë ma abdëtarë se ne, janë ma të prirur për vendin e tyre se sa jemi ne në Shqiprejnë e këtejme, sepse ata janë shumë me botën, janë ma pak servila se sa ne, janë ma ratë se ne ekonomikisht, dhe ata... Të shi këtu, kë Ramushi me Ramën ka i farë konflikti shumë, konflikt politik, se nuk kanë një kënë bramën një tjetër, nuk kanë asëmëri me pushë, por me konflikte politike. A i thotë unë do me ba ligjin për vetët vendin tim, sepse vendin tim e shumë e vetë, jam qeverim vetë, jam shtetëm vetë, punë të mja i di vetë, pra aty unë shikoj shikur një kujdeshje në thosha politike, që aje Kurti do me i po vendit vetë, do me thonë që ujëm i zoti për t'i dalë vetë kësaj punë, unë për vendin tim jam i zotë shpije vetë, do me thonë, o vaj dashtu, ti kje kufinin të thonë, a jemi qërë jemi, për amon jemi dajt ditë, kufinin ti o rame kje të thonë, unë e kom të kverri. Dhe e qartë. Ajo është, ajo zotë u të me dalë të thonë, dhe të mja i dhe të mja ti vazhdo punë të me. E uptoj, edhe diçka nëse mundesh, duke lezuar gazetën, Arta Dade, ishë ministre Partisë Socialiste, ka deklaruar që për më shumë se 4 vite PS-ja nuk funksionon dhe e majta duhet të ribërë. Qëpar me ndonë? Kjo është një pikë që mua më ka dhonë shumë entuziasm për të folë, sepse e kom thonë vazhdimishtë, që Edi Rama, unë i doli boja kësaj punë, unë për Edi Ramën kom bënë shmoqin e kom bënë, me gjitha mundësit mija, me gjithë shpirt, për ta bënë kryeministë. Unë me Edi Ramën, kërë ka shenë bashkë i Tiranë, që të shata pak e vjenati tjerve që po flasë, por unë do thonë atyë që janë realiteti. Unë po thëmë te, Rama, kërë ka shenë bashkë i Tiranë, që ka shenë nishi, ka shenë punëtor, ka shenë zemër mirë, ka shenë shpirt mirë, ka shenë edhe punë malë, ka punë, e ka pashtru Tiranë, e bani Tiranë lullë, edhe punëtorë t'i knashi, edhe njëzit t'i knashi, edhe kërkën njëri i nuk e... Pa i pa, i lash nuk e kalonë. Mirë po, Rama shkru sa bakërë ministrë këtej nuk është asë socialistë, asë komunistë. Rama është këthyë me ndërkomtarë, është bon i djast ekstrem, nuk është socialistë, asë komunistë. Absolutisht nuk ka i detë ma ajtë afare, qysh blesidomos, qysh... Në 2013 në këtej absolutisht nuk ishte pas asht një loj ideje të majtë dhe mirë thotë Arta Dade dhe pa themë dhe unë si socialisti vjetër i malë të njëshit që Edi Rama nuk ka absolutisht asht një prirje të majtë sot për sot që ashtu duke drejtua venin. Sepse ky përkrahi përnjekull politik, përkrahi beleta galartë, përkrahi ata që kanë mërë toka shqyrë në kore të rëshise me letra falë sot të shumë dhe dikush. E qartë, e qartë. Në tokë dhe rinë e shëtjilin, për kraj kalabracionist, kalabracionistat e atë e mitat frashën e pësolli nga tje e varosik të në masi 100-200 djerë që në udeshtë e mnekë. E kuptoj, e kuptoj. Në duhet në duhet drejtsia, në duhet buka, në duhet siguria, në duhet shtetsia, në duhet shkolla. Të në duhet në, në duhet në ata. E qartë. Në duhet dhe vetë bevon drejtën që i takon, në unë qo së bëj gabim edhe unë jam i prirë. E qartë. Për shatohemi të bëjgjit, nuk ka në njërë. Pra neve ne interesojmë të gjona që thash, për mua, kur do le të kundërshtojmë, mund këmë në punë fare. Dakor, të kuptova, të falenderoj. Të falenderoj dhe unë për telefonatën, u zgjatëm disi me disa pyetje, por resti që diskutojmë disa çështje. Marrim telefonatën e radhës, mirë mëngjesi. Alo. Përshëndetje, zonjë, përshëndetje. Përshëndetje, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, mirë se rikthehesh në program. Unë të gjithë shumë mirë më thuaj, nuk e di për temën e ditës, apo diçka tjetër. Ti ma qanë, se më të shë hapo, se një vanë e dy vetë. Kur do? Tema për qanështë. Jo, sot paka shumë ka një, deri diku sërish, një takim që thuhet si fundit,
për reformën zgjedhore dhe ne ju pyesim a do të ketë marrëveshje në momentin që dje ka pasur gati 9 orë diskutime edhe në ambasadën amerikane. I kena po të ashtë jo, në takime të ashtëpore, dhe me ambasadoren, po. Edhe nuk rënë dakord. Po pëse s'bjen dakord më rëzëtni këta me biometrike vëdimet, me elektronik, me vëdu njërëzit e me kënë pësa këtë portë, me gjikë, edhe si alë të e vedë, edhe si alë të e stanë popullit. Po? Ja. Edhe tjetra, qa ke tjetra për qeveri kudesare për 3 muaj, po qa për i gjese, edhe bon pedeja, njëse vje peseja prep, e ka dhe ajo gati një ofë sigur e banë. Po? Po do me banë loj si mas kjefit vetë. Si mas kjefit vetë do me banë loj e mutal, sa ta me padosh, pri diti kënë kryu këtë punë. Po? Pri diti kënë bota ato gjana kënë për gjana dhenave edhe i rritan rrevu. Po nuk e dojnë për njana, më si marat, du të për njërit bërtetën. As njana se dojnë me nej me vëdua si mas kjefit vetë. Po lo popur të prishet qefi atë në për këtë punë që në ka bëjnë këtë dyonë bashkë. Po? Sa për baladi i protestet e në Tiranë, kundra virusit, si thamë, pak familje në botë e kanë bërë këtë punë. Po? A vërë të tojnë tonë, më këmë ditë kërë, se kërë rrënë e mashtrim botëror, e rrëtë e njëzë dhe, si ke njëzë dhe, lanë më rrënë, i da po buke, i da po anima, i da po punë, si me i da po rrëge, i da po asëtem për 3 muaj, me përpituat, sa në uhejtë sa të e botë, sa do pak. E dhe, koronavirusi, lani duhet, apo që në lani e gjithë korë, lani duhet rrini mënen. Po këta më si lash borri mënen, kur i ditë, të unë që në tukë, kur i herë korë, kom ditë e kësha maftërimit atja, e qëfar rrene. Sa për tjetër në bratë vidjën e asaj, që e që i gjej veliju, të asaj gruës. Po. Vetëm djekën a njëra, e vë tha, bideja, nga mirë, ta, gabim ku a bon ha ta është, maj mirë, maj moral, shme tha, a gjen veliju, a veliju, po shiftuina mësuna me kriminela, mësë me bënë zgjedhje, mësë me bënë reforma, mësë me bënë urgjansë, mësë me bënë dërheqje, se ti s'ken puna për me bënë reforma, e ashtu këj këj bënë dërheqjen këj veliju, edhe këj dhe Roma dhe me bënë reforma dhe asoj, drejtësis, me i danë prekë për gjusë, ashtë 3 vjetë si, kanë nisë, kanë bënë kurit e reformën drejtësi, asin sen, dhe si do në vetë, se i kanë i kena po në parlament kriminele, i kena po në bashkë kriminele, që së do me banë, që së do me vazhduhe, që së përqenë atyne me shtu popullin, në Amerikë, pri njeri si e kanë vratë zia, ne në janë të ashtë vëtë ditë, ka rrënojnë Amerikën, e këtë popullin, je i majtë, je i djotë. Po këshu një majtë për këtë amin duhe, se i majtë e djotë, i ka shkoni të vore, si ata u shro kur të ketën, të vore, as i majtë, as i djotë. Po këshyni me për familje tuaj, një pesën tuaj, se ne të u gjakën të në Anton Kavjeli, e futi bërgë Shqipnin, u duke të bërgë, halon bërgë që ka në të rada, që pa do këku të në bërgë. Mi marë bërgë të të pare, a kurën ka ja falin. E kanë ka të kërën dhe ka dekë, që thaj zëtë njëzët e 2.000 e ki ka rrigë, me të falin e ka rrigë, në arja, a grinë arja. Okej. A po këshyri ma jeti e se duhet e të tëmë e bjellën gjakun e shqiptarve, të askat e shqiptarve, e s'ka sen po a bjellën e mjë që bërshim me dojë, 7 brezda fëmija fëmive nuk i paguen bërgjët e djerom, e kur qa ka bon, ta 7 djetë nuk e dim. E qartë. Vjell. Mirë zonjë, të kuplohat, falenderoj për telefonatën, presim një tjetër opinion në studio dhe në pasën në duhet shkuputemi në pak reklama, por e marim e një tjetër komunikim. Mirë më njësë, si urderoni, për shëndetje. Për shëndetje, mirë mjesë nga Shkodra. Mirë mjesë, u bënë dy Shkodranë bashkë dhe zonjë telefonën nga Shkodra, të dëgjoj më thuaj. Sigurisht, aja komenton shumë bukur dhe meriton shumë komentimet. Pa tjetër. Do të njësëm nga një anë politiken e njofim të kalumin e sot, por këto, unë kam frikë se këto kanë qefë shumë, kanë studiu marxizmin, këta edhe babalartë të tëne, këta popullin e vetë duhen edhe të varpen edhe në burkë. Se shijet e punë, kur një për politikanë në burkë, vetë në popullin për si nga shashe për kotën, edhe për plotë e meritojnë që dhe në porë, ama për gjonët vogla. Po si ka mundësi këto e shkun edhe të ambasada amerikane, e nuk qëranin të rëzi kurse si, me ambasadorin e nërumët Britanisë madhe, të Evropës, ambasadorin e nërumët Amerikës. Po. Këta sigurisht këto njerët, mos kanë studiu atë librin për marxizm, leninizmin, për shama,
për Amerikën e për Anglinë, për këtë rreziku anglo-amerikan. Sigurisht që po, se këto, jo me që u, po, ma mërmenja këta politikan, që janë të 30 vjetë vetën, në martë Amerika me që u në hanë atje se për në tokë, këta nuk bëjnë hajrë, absolutisht jo, nuk kanë merit asë kullëzhanë, që përse popullin na, i kena respektu fort të gjithë e njën e tjithë, po së në kanë dalë si mosëve, ata janë shumë agresor, janë shumë njërës, jo të mirë, se i shojmë bidej, unë apërsisht i një shumicën e tëne, se më katë të përshetë, për më marrë me problemet, por këto janë të pati shërushëm, këta nuk e duen popullin e vetë, këta nuk e duen asë Evropën, asë Amerikën, këta duen bëtën pasurin e tërne, mos shkojnë në buzë, mos se këbëstërojnë në këta gjanë, gjdo gjanë i këgjideve. Pra në e sfaku të bashkdojnë e Amerika, Evropa, të marrin mësë, i lashin rezultatë dhe sot, mos të mërën ma me ta absolutisht të zilin qeshtjet nërësh për Shqiptarë, e guptova, na i ku me dhe krejtë shkojnë betë në Evropë, masi ta politikanë zdunë me nafut në Evropë. Okay. Mirë, të falenderoj telefonatën. Do të shohim edhe dy komente në Facebook dhe shkudemi në pak reklama. Liri Muri e shkruan për çfarë donja të marrveshje, thot, asgjë nuk do të sillte marrveshje, thot, për shqiptarët, për sa kohë këtu nuk ka dalë akoma një parti nacionaliste, por do të mbajnë vesh se çfarë thon tuaj, thot, shqiptarëve nuk mbetet rrugë tjetër përveç largimit nga vendi, jo një marrveshje, thot, të bëhet, por edhe me mira marrveshje. Ndërsa një tjetër opinion, Ahmed Almet e shkruan mirëmëngjes Sandi, shumë po pyet thot sot për mendimin që e parta date, a e mendon ti thot se me mendimin e artës mundi Berisha me kompani, populli thot plumbi do plumbi dhe PD-ja thot do ndër kundërshtar të fort, e me gjithë respektin thot që kam për disa socialistë. Dakord, a mendoni se sot do të arrijet një marrëveshje mes palëve politike, pra, se i përket reformës zgjedhore. Po investojnë fuqishëm edhe ndërkombëtar, takimet janë zhvilluar edhe në rezidencën amerikane këtu në kryeqytet. Diskutojmë edhe për çështjet tjera. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje, urdhëroni. Mirëmëngjesi, mirë se vjen në program. Kamë të gjosh me kujdes, do të bëj dy vrejtje. Pa tjetër. Dy vrejtje, se përse jemi një kanal shumë prestigjosh, i ka qëta shumë të gushku. Pa tjetër. Më dalën të partijakë, ato partijakët që dalën, do të opreshë, këto 2 minuta të mbajnë fjallimet e partijës e tyre, këtu kërë është një kanal për të gjithë në të tjerë. Po? Dhe gjova një zopi që tha që drejtori policisë do të varë për gjurë. Ai përveç e ignorant, më shumë nuk i hema gjithë. Zotri, të lutem. I thash i kërkoj ndjes, mu me nuk ime djetash. Po mirë, të mos e kaloj me tikën, të mos meremi me njëri tjetërin. Nuk të shpete të mëni, për një arsye, sekretari partisë të ti i vrau në mes të bulevardit dhe shkërkoj ndjes, a i kërkoj ndjes dhe një, me që një gazetar në vërdur, një shprej e popin dhe shumë klasik e thot, a i që kërkoj ndjes është më ndjeshëm nga i që vret të pret. Po. Nuk do të pranoni fare në televizionin tuaj, tani. Në thuaj. Përsa i përket marveshjes, këto janë cingra mingra. Ka pëse të këtë marveshje për dy asyje e para. I ka përsaktuar kushtetuta. Dhe jo sa herë një parti është në pozit, apo është në pozit, kërkon këtëra në helë. Këtëra të putën helë, ka regula. I ka përsaktuar kushtetuta. Duam qeveri kujdestak, duam këtë, duam atë sa herë që bëjmë bashkë, e para. Ju dojtë bargu këtyre politikanëve për të bërë reformën zgjedhore. Nga së që më njëzë, ta do të bëjmë 6%. Sepse në sahere kemi 3 mandate rështë, opozita e këti vëndi, që për mua është një opozit e rrugës, dhe për mua e majta dhe ndërkombëtarët e kanë shumë gabim që meren me këto opozit. Kjo opozit e ka trastuar elektoratin e vetë. Kjo do bëjë atje, ku ka vajtë në rrugë. Le të diskutoj, se po marën kyl, le të të këti popli, të tua të mija babajtën e të njëzve tam, 700 euro pa punuar asë një ditë. Më thoni, në shvënd të botës ndodhë kjo punë, në shvënd të botës ndodhë kjo punë, edhe më dalë më ka parë disë, si su vjetë të e parë. E dyta, një kjo se rama, duharin të edhe këtë ratë, të hullet me bashën, për mua është një skandalit që do të mbajtë me ditë të dhëra, për një asyë dhe më, është i kandidat duhet me gjakë. Me një njëri që i ka duhet me gjakë,
nuk do t'ulet, fare nuk do t'ulet. Ti themi, kështu e ka kushtetuta, kështu e ka ndërkomtarët, sepse më duket që edhe ndërkomtarët s'kam dhe se mëre e mëre me neve di gjallit dhe. Okej. Një parti që është e gjakot, një parti që s'di se që ideologi ka në partin e saj, nga gjenë që ideologi nga jashtë, nga brëmba, i klasën a njësë që kur janë pare, pashko. Okej, mirë zëdri. Edhe si kur, edhe të mosarjet, dhe të mosarjet, a i e ka përsaftuar, kushtetuta i ka përsaftuar të gjitha ligjet. Po, dakor, dakor. Okej, të lutem, diçka për të ambyllur, më thuaj diçka nësë ke diçka të fundit. Më thuj. Jo, nëse ke diçka të fundit, unë të dëgjoj dhe për të mbyllur komunikimin. Ashtu. Po unë s'ka asgjë, vetëm atë ua them me shpirt sepse ju dëgjoj me kujdes, e që të thuash ti për drejtorin e policisë do varen nga gjuhë që është oficeri më i mirë jo në Shqipëri, po në të gjithë Evropën, njëri i trajnuar. Ja, shiko, zotri. Zotri. Pastaj më bëre, jo të them tash për një ditë. Zotri, më dëgjon pak. Të dëgjoj, po. Okej. Jo, unë nuk doja të ndërhyja sepse edhe unë mbasim kohë, po tani ka i gjë. Për ju... Bravo. Ndaj dhe unë këm gula, bravo, shumë i bërëti, e shiko. Heshtja është zgjidhja me mirë. Po, nuk pranohet, zotri, sepse edhe ajo zonje që ka postuar atë në portalet... Mirë, shiko, zotri... Një minut. Po një minut, a më të gjërë një sekundë? Po, të gjërë di unë, shka për në fare. Po pra, dakor, që të mos argjojmë dhe shumë ko. Unë nuk dohet ndërhyja, por... Për shumbull, me rastin që morë... Po mirë, një sekundë. Me rastin që morë të shumbull, për ju drejtori policisë është polici mi mirë në gjithë Shqipërinë. Për atë që e kritikoj, e vërtet e kaloj etikën dhe nuk duhet të bënde, dakord, për atë nuk është i mirë, tani atë respektoj mendime njëri tjetrit. Po kjo është demokracia, ose pretendojmë për demokraci. Nuk ka një të vërtet, zotri, ose nuk ka një të vërtet absolute, se cili ka mendimin e ti, ne përnda jemi këtu. Ti nuk mund thua që e është drejtori, ose është polici me mirë në Shqipëri, edhe tjerët mos flasin, ose tjerët që flasin dhe kritikojnë e fusin kotë. Të respektoj mendimin e një tjetëri, ti është këtë po të kërkoj. Bravo, unë si kytetar me atë kultur që kam, Po. Edhe për ata që vranë me levatit nuk thash të varen. Pse? Po pra, dakord, zonja apo zotria të proj pak... E fundi që kam, ajo zonja që ka hedhur në portalet atë video me kovurje në kokë të fëmis, për mua si një njeri, ajti sa i shkollor jam, do të thotë që nesra e fëmija, kur të zjet me një shok, të jakuti... Po s'ka lidhe me ishte sken, zotri, ishte sken filmi. A e këtë gjuar? Po filma bënë edhe me armë edhe me luft. Po dakord pra, shtu ka rezultuar që ishte sken filmi. Mirë të përshëndes. Okej, të përshëndes. Të falenderoj për telefonatën dhe të përshëndes. Nuk e di do me thënë po, nuk ka sësi të mos japësh një shpjegim, kur dikush thot që për një person që aktuar politikan, drejtues policie, tjerë tjerë, thot që është më i miri në botë edhe tjerë të flasin kota, një se cili ka mendimin e ti. Ne prandaj mundohemi të jemi demokraci, pretendojmë të jemi demokraci edhe të bëjmë demokracin akoma edhe shumë funksionale, se cili ka mendimin e ti. Jam dakord që të mos e teproj me sharje, me ofendime, edhe kjo është parimi bazë në këtë program. Po nuk mund të thot dikush që ky është drejtori më i miri i policisë edhe ti mos prano fare mendime të tjera që e kritikojnë. Tani kjo nuk ka kuptim. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, urdhëroni të gjithë shumë mirë. Këtë marrëveshje ka nuk duan, sepse nuk pëlqej marrëveshje, sepse edhe PD-ja kërkon kosaj një pa që janë hea. Nuk ka qeveri e tranzicionit, është qeveri që nuk është askujt. Po? Ka thonë Gorbaçovi, që prana socialiste, pra prana përbashës, prana askujt, dhe qeveri është rëmuja e ollo qeverije. Se ke përvuja në dhe gjatë atë, du me bubi një dha kemi një gjatë ditë bukë. Po? Që që parlaj përdeja mos kapët dhe përdej dhe tojë dhe që ka dhamë o dirë, dirë është që mërë me këtë punë, mërë që përdeja që të kërë dhe gjëra. Po? Që që në gjatë nuk i lepe isha në metës ata kërkoj revolucion, dhije dhe punë, se ata ka njërë sharra në gozë, janë të 91-ën dhe 2-ën, një thonë në 93, vila në Londër, vila në Skapar, vila në Brek, se thonë këna gjithar, vila
që s'ka një imë në këtura, që dhe të kojnë këta më burvejë, ta janë të uve botës, njëri për ikin, në për presin të votojnë për këta marë, që dhe unë këta për këtë pokën të vahërën shumë. E qërë? Nga për saj përket Parti Socialiste, që sot bënja ajo... Po, arë? Ata date. Po, më thuaj. Unë jam me ata datën shumë. Këtëse të mash ministrë në modi, nuk për kam në këshu, po Anila Dene, nuk kam kontribur, nuk jesë një të partijë e saj potikës e dhe dhe amon e hejtë. Por e hejtë pasajnë, aja s'ka ku tjetë logorisa, aso shetë partijës socialisë, aja s'ka si të kontributi. Ministra tjetër, ministri tjetër. Pra, ata duen njësë që të binë, nuk kam vëtu për projekte politikë dhe amon, nuk kam vëtu për gosta që të binë kosta dhe për... Edhe pos për në një i hejtë unë, po hejtë për unë një ku vota kosta, të më Po? Pasaj duen njërë në kontribut, sepse njërë votojnë politikisht për qeverin, përse në lokal, po votojnë për shoka, për mikë, se e njohën dhe pojnë, po unë po votojnë, nuk votojnë për... Një, shiko, zotri, zotri, me që thonë i kështë të bëtë analizë, kush më ndonë, mi e për disa emra, gjithmonë nëse i ke, në Partinë Socialiste, që shumë mirë mund të ishin ministra, edhe mund mos ishte zonja që përmendët apo dikush tjetër. Po jo, se kam atë, unë fare, po nuk e kuptoj kështu. Ashtë shumë e mirë, kam të më dëmë. Jo, jo, më jep ti disa emra që ka Partia Socialiste që mund të ishin ministra, që rëndësi ka? Por e ka shumë emra Partia Socialiste që nuk mbarohen, e shumë. Po kush pra, se ka shumë nuk mbarohen edhe nuk numëron asë një? Po se pak pedagogë në universitetit ka që janë majtë, ka me njëra pedagogë që janë majtë në universitetit të anës ose në universitetit tira private, se i gjithë se më atënë madhe, një nga ekonomisë e dojë Shqipërin nga 97, për shumë, më të dojë, që përbavojë s'ke në parlamentë, jo, për shumë për personalisht, ose për shumë ministrë arsimi, e te mruka shkoke shkendë Shqipëri, një i hullë, një i hullë, një i ke, ministrë një arsimi ka qënë Shqipëri për të dohullë që ka vanë një kontribut. Ka vanë një ka koma, dhe ta i e të mund gjithë studentë, dhe mund gjithë njërë, ka nuk ka se shumë ka njërë një sa dushi, që, ore, si janë pjatë, nuk pëthem, se nuk, Po qeveria do të mbajë se të unë kam vëtu për e këpëllëtim, kam vëtu për fut njësit, atë të dhe pashkit që prinë mushin ta, ne të djahëm pashkit që me arrin votën, se të kemë të të majtë të kemi, ne po të majtë me të djahëm, po përno të shua të i bledi. Okej, okej, mirë. Për e një për e, atje në përpunat të fut, që s'ka me pati, se ata që kam profesion dhe jenë, po kokat për ti, ku nam përgjësitu si gjesha dhe kemë të kuptova. Mirë, dakord, falenderoj, të përshëndes. Të përshëndes për telefonatë, lutem që të marrë një tjetër opinion në studio. Urdhëroni përshëndetje. Mirëmëngjes, si të gjithë shumë mirë. Po e njëjti folskje me dy numra të ndryshëm, da lexoj tërëshalimet e Enverit 2 orë. Po? Për sa i përket temë, nuk ndrojnë sistemi zgjedhore, se i takon që dalin pension të vetë vriten. Po? Me sistem tjetër nuk i voton njëri ata. Si për shembull, me që kërkove shembull në i pari, bashkim finë më fjerë të merë asë një votën. Po? Gjyë do përkëve për ndrojë sistemin e. Në kuptove? Po, të kuptove, pra ju thoni që nuk do në ndryshojnë sistemin, sepse nuk marrin asë një votë këshu, nëse ka ndojnë drejtë për drejtë. E vetë vrasje për ata, nuk do në sistem ata që ti zgjedhi popullin. Nërështu janë lisho, nuk mbajnë përgjithsi për popullin, kërkojnë në zdalin asë njëherë dhe si kemi parë të vinë kur. Kisha një pa tjetër. Të dëgjoj, pa tjetër. Kërë e verë në një emision e në gritë me... Verë në një emision tjetër, ja filloj fushata korje shire që verëja s'ka thënë asë një lafë. Do hapet sporti. Vërë që një emision në një temë tjetër të përzini një qikët se nuk do hamë politikë, vëdikim. Shiko, këtë drejtë, unë që në fillim thash, ka shumë drejtë që në fillim thash, që kush nuk do t'jave mendim për këtë temë, diskutoj për diçka tjetër. Edhe nuk të kam daluar asë njerë, asë ju asë këdo që të flasim për diçka tjetër. Së kur zvete e i mua bete, do të shpra të ke shkruajtur një lafa të. Okej, pa tjetër do shko, kemi shkruajtur lafe për bujësin, e kemi diskutuar, ka qenë një teme dhe shumë debatuar dhe do të rikthejmë ta diskutojmë sërish. Dakor, të përshëndes. Do ngrije që mimi bukës do bërë. Po pra po, të përshëndes, të falenderoj për telefonatën, po është çështje eksportit grurit nga Rusia, edhe nuk është përjashtuar edhe rritje e çmimit të bukës. Mirëmëngjes, si urdhëroni. Përshëndetje.
për çështjen e reformës zgjedhore, mos bëni me rakë se ka futur në rresht Amerika, që sot do të. Po pra, këtu është diskutimi, domethënë ai ka futur tamam në rresht Amerika apo jo? Amerika, tani çfarë kërkohet? Që kërkojnë ata, se tha dhe emi, e ambasadori, kjo ambasadori para një jave, mos kërkoni më shumë se të kërkoni. Do më thënë, vetëm unë e di që pëse nuk kërë të shua pe këtu të punë e qevis të këtire, kur së për tjetë, më shtetë o të jilin, thotë që dhe bëhet votim elektronik, por nuk është kaq e thjeshtë. Po? Dhe kjo është një propozim i Odirit, më thënë, votim elektronik, numërëm elektronik dhe në partë të depolitizuar. Po? Këto i ka Odiri dhe OSB-ja, nuk i ka PS-ja. Por, pra du të bëjmë propozimin e tyre. Kjo është e gjitha, jo që që thonë pas taj e këtive. Mm-hmm. Tjetër, për e një pyetje, për ata datën. Po? Tani, do të dalunë aty. Ajo pompuri para 3 ditësh, doli në televizore, nuk e sa të gjithë, sa dhe pjesë që i Leverdis, sa që për arsye të kësaj pandemie të shkoj 24% të rritja e varfërisë dhe sa e barabart me 2005, që ose nuk ga bëjt. Po ata data ishte në 2005 që e lakë të vënd kaj të varfër, ata date. Tani dali pjesën tjetër, që nuk sa tjetër kjo tabaku. Në Balkanin për dimua, po për fërë të pjesë, do këtë në rritet të kësaj vërforit. Por, ta një rast i parë për Shqipin është me 20% që i bje me 2012 të shkëri vërforia. Po? Do thënë, do të përdo në skuaj lanë, dhe 2012 lanë më të vërforë, po më të arro. Mirë, shiko, zotrin, edhe diçka shumë shkurt lutem, nuk e di nëse je apo jo i majtë, po qërinë si ka, me gjithë fa ministra, sepse pati shumë emra të rinjë dhe pati shumë kritika, jo thjesht nga rëta date. A ka emra të tjerë në partinë së liste që shumë mirë mund të ishin ministra? Jo, ka më tani, se të e zhjithë, di më mirë dhe i kryministë, po ata date më kalojnë kone vetë. Mbra, emra të tjerë, po themu, na mund të kishte persona të tjerë, emra të tjerë që mund të ishin... Për shumë, për gabimi, madhe është bërë që është ditë mirë bushatë. Për të jam unë, që bërë i gabim aty. Mm-hmm. Pastaj pjesë tjetër, din një veta i ku që është e ka. Për shumë dhe të ministrinë arsimi s'kishe pëse të mirë të ndoshe e vëtit vajtë shumë e mirë, por kja njërësi, po këtu ka një gjë që bëhe që këdhe me, jo me të tek pësërë të pëdë, po të gjitha me kramare, si të i ministrinë. Okej, okej. Mirë, dakor, të falenderoj. Falenderoj për telefonatën edhe të përshëndes, ndërsa do të kemi mundësi që të zhvendosemi edhe me qarkullimin e automjeteve, me shumë interes. Në fakt, jemi në mesjavë, se përket edhe ditve zyrtare të punës, edhe shohim çfarë situatë kemi. Pas një tënë shumë për shumë vështirë, dita djeshme disi më ndryshe edhe sot. Lidhem me njërë me Eldin nga Taksi Lux Albania. Eldi, mirë mëngjesit, përshëndes për sot. Ku je duke lëvizur, unë nuk po e kuptoj dot atë segment rrugor edhe çfarë situata kemi në përgjithësi. Po Andi, përshëndetje, mirëmëngjes, faleminderit juve. Aktualisht unë ndodhem në rrugën Myslim Shyri Andi, kalova Engas për të dhënë informacione të vetme shërbime taksi, për shembull, të vishte të kërkosh shërbim taksi nga Eldi Andi. Dhe të më thua që hajde të rruga Myslim Shyri në basë orës 10 është nga rrugët më të vështira dhe më problematiket që mund të ketë Tirana. Sepse jo vetëm dita djeshme, por shumë kohë Andi në basë orës 10 të fillosh nga Muhamet Gjollesha, pra nga fillimi Myslim Shyrit, deri në fundin e cilës shkon deri tek Det Gjolluli, Andi të duhet 30 minuta sepse parkohen në mënyrë skandaloze mjetet në kraunë në djallë. Përveç faktit që këtu kemi korsin e bicikletës, imaginohë këtu Andi dhe një korsi të blokuar nga mjetet e bizneseve që i parkojnë në mënyrë jo të regullt, Andi krejojnë gjithmonë problem dhe shumë është nga vetë me të shërbime taksi që e urej, dhe më dhënë të shërbime në rrugën Myslim Shyri. Ndërkohë me ditë në sot në Andi, pëthuaj se kemi një panoram, pëthuaj se të përsëritur të levizis trafikut në mëngjes i vrullshëm, të pak dhe rruga Durrësit dhe rruga Kavajës kanë të njëjtin problematik,
me lëvizje me trafik të rënduar, duke filluar rruga Durrësit, katër drejtimet që kanë shumë probleme, Josif Pashko, semafori i Laprakës, ishte Shqiponia me probleme dhe vala e trafikut ka arritur deri në autostradë Andi përmjetet që vijnë nga autostrada drejt Kryqëzimit, e bllokuar rruga e Institutit Bujqësor që vjen poshtë nën kalimit që ndan lëvizjen o në autostradë o lëvizim drejt qendrës, edhe aty kemi probleme. Pa përjashtuar rrugën e Kavajës, treja kryqëzimet që vijnë nga qendra e kombinatit për momentin janë problematike. Zona e Zbehishit, Ish Misomame dhe Tre Dëshmorët, jo vetëm lëvizja drejt qendrës, por dhe e kundërta, që udhton drejt kombinatit, ani e pamundur të duhet të paktën mëngjesit, ani duhet të planifikosh 30 deri në 40 minuta përpara, sepse në të kundërt mund të rrezikosh orarin e punës, mund të humbësh një takim, një urgjencë, një problem që mund të duhet të lëvizësh në këto orare, ani është shumë probleme. Është. Ndërkohë vetëm rruga e Elbasanit për momentin ka një pjesës të kalueshme, zona e Saukut, fakultetit ekonomik, sapo kalojmë filologjikun deri tek pjesa e Unazës, deri tek bulevardi Baramturi, paraqitet edhe aty situatë me trafik të rënduar. Ndërkohë lëvizjet në Unaz shfaqet bllokim trafiku Siri-Kodra, andi ka kohë që nga kryqëzimi Siri-Kodrës deri tek stacioni trenit, distanca është shumë e afërt, krijon ajo probleme në zbritje drejt rrugës Barikatave, por edhe Jordanmisja, stacioni trenit deri tek rruga Siri-Kodra, duke përfunduar më pas drejt kryqëzimit parafundit, rruga 5 Maj, paraqiten me trafik të rënduar. Ndryshe ndodh në krahun tjetër të Unazës, andi bulevardi Zhandar është pjesa tjetër e Unazës, via e Verdh vazhdon nga bulevardi Zhandar deri tek ura Vasilçanës, kemi dy pjesë të bulevardeve qarkullueshëm, Zhandarku dhe bulevardi Gjergj Fishta, fundi i cilës vjen tek Vasilçando pa probleme. Krahu tjetër i Lanës, bulevardi Barancuri, për momentin qarkullon lirshëm, ndodhem në rrugën Sami Frashë ande, edhe këtu situata për momentin paraqitet pa probleme drejt Sheshit Uicon dhe gjitha lëvizjet nga Sheshi Uicon, duke përfshirë dhe qendrën e Tiranës. Ndërkohë që qendra e Tiranës, andi kemi kohë që të paktën lidhjet e para janë jo shumë problematike, përveç rrugës Dibrës, dhe pak probleme të shfaqura në rrugën Hoxha Tasim. Nga pjesa Unazës sipërme, në dy drejtime, në dy segmente që vijnë drejt qendrës, rruga e Dibrës dhe rruga Hoxha Tasim, andi në këto orar kanë probleme me trafikun. Ndërkohë që janë opsionet e tjera, Zhandarku dhe Feri Xhajko, që na bëjnë mundur sa do pak të afrohemi o drejt qendrës o drejt stacionit treni që lidhemi gjithmonë me bulevardin Zogu Par. Por në vijat përgjithshme, andi probleme me trafikun, 67% unësuam u bën pak të nbi 2 javë, edhe kjo javë që ka filluar me të njëjtën panoramë mëngjes i frikshëm, me trafik dhe i papërballueshëm, ndërkohë që përgëzojmë gjithmonë forcat e policisë rrugore që janë në çdo kryqëzim, bëjnë ato të pamundurën e tyre, por ky mëngjes i lidhjes parandit gjithmonë qëllon shumë problematik, por më shumë dy akset kryesore duket si një skenë pa zgjidhur, rruga e Durrësit dhe rruga e Kavajës, që na shfaqin probleme dhe situata të vështira. E kuptoj. Mirë, Elit, përshëndes, falenderoj për komunikimin e parë. Shpresojmë që në lidhjen e dytë kemi situatë më tjetër. Faleminderit. Gjithashtu, Andi, faleminderit. Rikthehemi me komunikimin, me diskutimin, me temën e ditës, për cilën po ashtu mund votohet edhe në shqiptarja.com. Ju pyesim pra në lidhje edhe me reformën zgjedhore. A mendoni se sot do të arrijë një marrëveshje me spalve politike për reformën zgjedhore? Është takimi i radhës edhe në rezidencën e ambasadës amerikane, njësoj siç u zhvilluan ditën e djeshme, nëntor takim diskutime, dihen nuk pati një marrëveshje, ndoshta sot pra që paka shumë është lënë edhe si afat, duhet të arrijë një marrëveshje. Ju si mendoni në 575 vota deri më tani, 40.5% thonë që po, mendojnë se do të ketë një marrëveshje, 53.7% thonë që jo dhe 5.7% mendojnë pra ose kanë zgjedhur alternativën, nuk e di, nuk e ka një mendim të qartë. Marrin telefonatën e radhës, përshëndetje. Votoni edhe në sondazh.tv, komentoni në rrjetet sociale. Mirëmëngjes, mirë se vini në program, të dëgjoj shumë mirë. Unë duhet të them që çështja e zgjedhjeve në Shqipëri historikisht për 30 nuk ka funksionuar zotëri. Pse nuk ka funksionuar? Këto janë gënjeshtër, Adi, këto janë gënjeshtër, këto janë të mërësisht të dëmshme. Shprehja se do të bëjmë zgjedhore nuk ka nevoj
të merret njëri me të popull. Populli është jashtë kësaj. Është interesant se gjithë këto deputetët e Partisë Demokratike e prishën atë kontratën me zgjesin. I fakën ato deputetët, ato mandatet në kosë plehrat, pa pytë masëm. Pra kjo është shprehje interesante. Shumë interesante si të prishësh kontratën me zgjesin. Deputeti nuk shqesohet fare, edhe prapë thotë do të zgjidhen deputet. A ka vënd kjo? Zotri, kur mendon se mund të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme në Shqipëri? Unë mendoj vetëm qëse qëhet Enver Hoxha. Po pse mendon kështu? Të thoni, vetëm Enver Hoxha vendos shtetin e drejt të diktaturës proletariatit, vetëm ai s'bë gabim. Për arsye, dëgjo. Adi. Të dëgjoj shumë mirë. Unë do të them një diçka. Doli në Vlorë drejtori për 9 muaj 6 drejtorë të hipotekës janë ndruar. Po. Pse janë ndruar thua ti? Ma më thoni. Ma mirë të vend, unë bë një propozim, të gjithë Shqipërinë të vihen grupet mafioze në kryet kadastrëve. Edhe vërtet janë grupet mafioze në gjithë Shqipërinë, hiqen nga mendja. Nuk drejton shteti o andi. Drejton marja pa drejtësia. Qëfar do zgjedhim ne? Këtë zgjedhim? Saljanin? Këtë zgjedhim? Zotri? Këtë do zgjedhim? Zotri? Nokën, Dulir Grekun, këtë zgjedhim? Më dhuj mu. Zotri, më dëgjon pak? Po. Nuk e di edhe pak për batut, mua më kam betur pas shembjes godinës të adrit, ju telefonuat e më kam betur në mëndje, nuk e di mu duke dhe sigur e kishtë seriosisht, që komentuat atë që tha Krye Malli do të anë vesh Krye Ministrin, nuk e di më kam betur shumë në mëndje e komunikim që bëm së bashko, e kishtë marrë dhe seriosisht, po, ajo nuk besoj se doja i vërtet veshin, e? Krye Malli, të gjithë të tërë. Po. Krye Malli është koka e mafjes në Shqipërimi në Lermetën. Është e tushme që ajo të kërcënoj një media. Është e pale jushme, të gjithë të. është kulmi i mafjes politike. Që një grue, që presupozohet që është gruja e presidentit Republikës. Po, është e gruja. Që ka mund vajtën se i kanë kaluar këtë personale. Do i Lermeta i dëpë gjithë. Vetë president, vajzën zërë të rëndë, gruënë atë kryetare partije, një suit mafios që ka mrepa, vjenë dhe pa pikë trupit kërçënën atë kryetare të medjes tuaj. Ose turshme, zëndri, ose gjëtë në diqe një proces penal në dajsaj, sepse ne i shikojmë mira të rishë shqiptarë që të drogohen, në rrugër, disa vdesin, po? Disa gjendje është shumë e rëndë, shumë e mirushme. Shko, edhe, zotri... Edhe një kosisht, edhe ai më rëndë është ai gazetari. Zotri... Tuk s'ka që sulmon policinë, ai do të arrestohet ai. Zotri... Një kroshi që sulmon policinë. Zotri, tani, a je i knaqur ti me mënyrën si po qeverisët këtë vend? A jemi në mirë? A është pjesa më madhe popullsisë mirë? Po si jam e politikë mund të konsumojnë sa duan, po. Kemi thellim të rrogëve të pensionere. Shëmë të knaqër unë, ku një pensionist i merë në 100.000 lekë, a i merë 2 milione e gjysëm lekë. Si jam e knaqër kur vriten në derë. Si jam e knaqër kur popullis brasë gjepat. Si jam e knaqër kur sketë pisë një kafe. Si jam e knaqër kur vdes njeru i urdro. Po atere së qënë kemi mirë, do më thënë, nuk qënë kemi mirë. Po jo më apsitëm, në gjana saj punë sklavit, në kone mes jetës, sklevrit kishë një lirë, që është në sklevrit gjithë. Dhe për të danë, për të morë lirin, duhet që dalohet disa e në punë, edhe disa sklevrit, në kone mes jetës, dilin, fitoshin lirin, si rështat i punë së madhe. Po sa rrishin, 6-7 mund për jashta, bashkoshin, sepse nuk e pranonin lirin, edhe në shqiptar, nuk e pranonin lirin. Shkojmë mas partive politike, po është e tullë shëmërë. Okej. Ne sot aktualisht gjendja është katastrofike, është drejton një mafje. A e kuptonë, këto është ka drurë Shqiprinë, ka kryu një teren të favoshën që për të vëra njëzërë, të pa fashën, mungesa e zbatimit ligjeve,
hapja debëve të ushtris, shkatrimi i pushit të 98-ës, me arkivoll, vran njërës, lejurë sistemin e piramidave, grabitëm popullin fukara, nuk kanë lënë gjë pa e bërë, vran 4 veta edhe i dekoroj Salim Berisha. Përse nuk në dëshkojnë, më dhujnë mu, pse? Ato du të thonë gjykatat. Të vetë dhe prim sistemin dëshkimit. Ato du të thonë gjykatat. Pse më një ka thurë madhe prekororia nuk në ditë një qeshtje penale, për kërsnim të medjave, kërsnim. Të kuptova, për gjykatat, prokuroria gjykatat, thonë ata. Të falenderoj, për telefonatën, sepse jemi në minutë dhe fundit që të marrë me disa komunikimet tjera. Për shëndetje, mirëmëngjesi. Urdhëroni, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, të dëgjoj shumë mirë se vjen në program. Më thuaj, lutem. Të përshëndes. Vetëm anë gjeni më të ketë vetëm në vitin 2050, vjetë të gjithë ndeshme. 2060? 2050. Po pse aq larg? Bile on shumë marrë, bile në qikë manit, po më 2050 në përse se të tregullosh dhe gjarë. Po? Ka që kisha më zhjerë, më pa nuk ka. Ok, da. Vetëm 2050 ka zhjerë të lira. Ok, dakord, mirë shumë. Në tonë vetë, më socialistë gjonë, për nuk ka zhjerë të lira, më para. Ok, mirë të falenderoj, të përshëndes për telefonatën. Marim i tjetër opinion. Mirë mëngjesi. Mirë, mirë, që ka në? Mirë, ju si jeni? Gjitha. Po. Unë kam një kërkesu, po nuk e ditë, do më dhenë që kam rrës 6 muaj, që kam në dhe lekë dhe kjo legalizime shpire, përzit? Edhe nuk më zjove të zi, i ndërgo, i pagoa lekët, dhe të shi nuk di që bëjt, e do të shumë të shpire, tham, e ka quar në ja për këte nga, si e thonë nga vora, ne, do më thëmë. Qëfar legë është kemë mbyllur? Edhe, për legalizime shpijet, ke përse për dhe, i mbyllur legët, ke përse më dole letrat, të që ka 6 muaj, ka mbyllur legëtun, e do të cilën nga shpijet, dhe mua, akoma, të dhja ka nej numur për këte, apo këte, a Luizmi, jo i pëtek, a Luizmi, a Luizmi. Janë bashkuar bashkë, ato zëtri. A Luizin me hipotekën është bashkuar bashk, po e themi në një godina, po diçka e tilë, në tjena të ambjende dhe quat kadastre gjitha. I ke interesohë një njërë, tani këta po i bëjmë procedurat edhe online, po nuk ditë të temë e përdorë do të... Apo jo, po që... Po, mjëmi, dakord, unë i kjesha tje, i pagohë, lekë dhe të zohë, ta mua ta si ta bjenë nge shpia, dhe... Për 6 muaj, ka 6 muaj... Po interesohu njëherë, interesohu njëherë, sa është një qështë e rëndësishme, interesohu njëherë. Mirë, mirë, të falenderoj. Dakor. Por edhe për temën këshu dhe të latë pak të... Po, shumë shkurt, të lutëm, shumë shkurt. Shkurt, po. Për reforme këtë jalin tje bëjo. Po, reforma zgjedhore, po. Reforma do bërë, të zbënë se ne kemi, Amerikë ne kemi tu, edhe Europë ne kemi tu në tira, bëjo. Po. Edhe këshu se mi dhe se kemi shpresa. Edhe kemi shpresa se ne kemi vetë një person. Edhe jemi Republikë Parlamentare, nuk jemi në Republikë Presidenciale, do më dhe që dhe për gjerë që kam gjurën të qiktu. Apo jo? Exact, po, në Republikë Parlamentare jemi, pa tjetër. Rekur. Ta shi, që ka të qiktu që nuk... Jo, nuk ka... Nuk ka të qiktu reforma, që ka reforma, pëse... Kur ishte më falle, kur ishte dirama, ta supozojnë 2012, jetën ishte në pozit, e thërë në ullës, ullës, edhe në pozit ullë dhe kujet dhe të shi në qeverit dhe gëtë ullë dhe prapë. Që kuptimi ka të shi këtu, së ku mëtoj, nuk mëtoj, së dhënë 10 orë dje, u dhesën 10 orë, për të... Se kam fërë në zhjithet të atjesh punë. Po, spati marveshje, me një nëntorë diskutime dje dhe spati marveshje, sot është lënë një fat tjetër. Dakor, ojë marveshje do kjesë të zbëse nuk lënë ata, nuk në lënë ata të kujtë në këpu, ke përgjën? Dhe të varë më edhe, edhe dhe jemi, funë në jemi Republikë Parlamentare, se jemi ne përbërë, do më thado, edhe zhjithet jam bërë, njërë 4 vjetë,
jemi rregull me këtë, çka ka të bëjë. E qartë. E qartë. Mirë Zotri, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën, e mendimi që ndam së bashku në studio. Nuk kemi më kohë për të pritur tjera komunikime, kështu që shojmë pak edhe rezultatin e sondazhit deri më tani. Edhe kjo sot më parë shikohet si një ditë vendimtare, me që edhe në lojë fuqishëm është futur faktori ndërkombëtar, ambasada, takimin e zhvilluar në rezidencën amerikane. Ju pyesim pra, mendoni se sot do të arrihet një marrëveshje mes palëve politike për reformën zgjedhore? Në 591 vota që ndërim tani, 40.8% mendojnë që po do të arrihet një marrëveshje, 53.1% thonë që jo, nuk mendojnë dhe besojnë që do të ketë një marrëveshje, edhe 6.1% kanë zgjedhur alternativën, nuk e di. Pra në një farë mënyrë nuk janë bindur me të se çfarë do ndodhë apo ndoshta nuk i intereson kjo çështje. Rikthehemi në vëmendje me pamje drejt për drejtë qarkullimin e automjeteve këtu në qytet, qytet, shohim çfarë situatë ka, ka një ndryshim kryesor me lidhje parë, lidhem me Eldin nga Taksi Lux Albania. Eldi, jemi sërish në komunikim, je duke lëvizur tek zona gjuhëve tuaja, nuk e di edhe një skort me politikanë, nuk e di kush është aty. Përshëndetje. Përshëndetje Andi, mbrapa kryeministit ndodha. Po. Aktualisht Andi, përderisa kaloi kryeministi, normalisht figura të tilla e meritojnë që ta kenë segmentin të hapur dhe normalisht kishte prezencë policisë së gojë në çdo kryqëzim derisa shoqërohet kryeministri deri pranë kryeministrisë dhe normalisht ka lëvizshmëri normale. Po? Ndërkohë me aksit kryesor Andi, sot vazhdon pozitiviteti i rrugës Elbasanit, por jo vetëm rruga Elbasanit ka një shfaqje të pozitivitetit dhe rruga e Kavajës, ndërkohë që rruga e Durrësit vazhdon po me të njëjtën rreze problematike. Zogu Zi i sheshi Shqiponia i bllokuar, autostradë po prap deri te ky kryqëzim paraqitet me vështirësi, Josif Pashko me probleme dhe vazhdimi tjetër Unaza Re Teodor Keko për momentin dhe aty kemi situata të vështira dhe të pakalueshme për momentin. Ndërkohë rruga Kavajës ka dhënë pak shenja pozitive, ani pak në dy kryqëzimet e para që vijnë nga qendra e kombinatit zona Izbeishit dhe Ishmistomame jep pak frymarrje mjeteve pra për të lëvizur drejt qendrës. Ndërkohë krau i djathtë e ka përmirësuar lëvizjen, krau gjithmonë që shkon drejt kombinatit në gjitha kryqëzimet për momentin çarkullon lirshëm. Rruga Elbasanit u ndodhen tek rruga Ismail Qemali, gjithmonë vazhdoi të jetë brava kryeministri, Andi deri tek bulevardi Shmortëkombi edhe kjo pjesë çarkullon lirshëm. Ndërkohë Andi mendoi që e mërkura gjithmonë nga eksperiencat që kemi ka treguar që ka qenë me lëvizshmëri të lartë sepse ka ndryshuar dhe pozicionet e lëvizjes së trafikut në Unaz, vazhdojnë po nga kryqëzimi rrugës Don Bosco tre kryqëzimet kanë probleme, Jordan Mize stacioni trenit dhe rruga Siri Kotra vazhdojnë rrymat e trafikut gjithmonë në krahun e djathtë Unazës me tendencë për të zbritur gjithmonë drejt Zogu Zi sepse gjithmonë ajo pjesa Unazës Andi duke filluar farmacia 10, rruga 5 Maj, ish restoran Durrësi, Siri Kotra e kanë gjithmonë tendencën të udhtojnë gjithmonë drejt Zogu Zi, pra drejt aksit kryesor. Dhe për momentin paraqiten me pak trafik. Kanë rikthimin e rrugës Bardhyl Andi me trafik, është pjesa e Kongresit Manastir dhe rruga u Gjatasim, për momentin paraqiten me trafik, ka shfaqje trafikut bulevardi Jean d'Arc me pak probleme dhe bulevardi Barancuri, ndërkohë që Gjish Fishta nuk e ka ndryshuar raportin, çarkullon lirshëm, po Andi. Po, se dhe jemi në fund, po shkurimisht një batut në një rezume, eskorta kryeministit e zbatoj semaforin, zoti Rama përse shkoj në zyrë, edhe në përgjithësi në që raport jemi momentalisht. Po Andi, përderi sa ka dhënë pak shenja vetëm akset kryesore të përmisimit, por besoj që me shfaqjen e trafikut në rrugën Bardhyl, në Jean d'Arc dhe bulevardin Gjergj Fishta e mban po të njëjtin raport të trafikut si lidhjen e parë, sepse unë thash gjithmonë të mërkurave Andi, nesër do kemi një situatë pozitive sepse nga eksperjenca që kemi na ka treguar që në prag fundjavë ndryshojnë pak relatet e trafikut, ndërkohë që për momentin e mërkura do na shoqëroj me probleme deri rreth orës 10 do ketë probleme me trafikun. Ora deri rreth orës 12 do ketë lëvizshmëri normale, 12-14 priten dhe oraret e trafikut në ora 17 Andi, sepse orari zyrtar i administratës dhe kuptoj, i bizneseve kanë ndryshuar, pra nuk është më ora 16, është vendosur normalisht si në orën që ka qenë në orën 17. Eldi, të falenderoj shumë dhe për sot të uroj një ditë dhe punë mbarë.
Ishim me Eldin nga Radio Taksi Lux, bëm me dije edhe çarkullim të mjeteve në kryeqytet në këtë komunikim të dytë pra si zakonisht. Duke i kemi rritur në fund të gjithë hapësirës së emisionit Shtypi Ditës dhe ju edhe për mëngjesin e ditës sot. Ne do ta mikos bashkë, i takohemi pas pak në fleshin informativ të orës 9, ndërkohë vjoni me Rezidielli. Ju uroj shikim të këndshëm.